Në ditën e dytë të dëshmisë për adhomave të specializuara në Hagë, Nureddin Ibishi është pyetur për arrestimin e disa personave gjatë luftës në zonën operative të Lapit, ku ai mbante pozicione komanduese. Fillimisht Ibishi u pyet për arrestimin e një polici, i cili sipas tij dyshohej që ishte përfshirë në plaçkitje të fshatrave të boshatisura në zonën operative të Lapit. Nuk ishte ai njeriu që mendoi se ishte organizatori kryesor i plaçkitjeve në Lap. Dikush ka treguar, ka thënë një gënjeshtër për të, apo ja? Ja, ju lutem, po mbeti situata përsëris për sa të herë. Ne nuk kemi pas organet të hetuesisë, gjyqin. Kanë qenë baza e dyshimit se ky person mund të jetë i involvuar në këto raste që farin të përshkruara, si baza e dyshimit, e sjell aty. Tutje Ibishi foli për arrestimin e Milevan Stankovicit, për cilin tha se kishte sulmuar pozicionet e UÇK-s. Në situatë që ka qenë në uniform, në situatë stresit të ushtarve, a mund të adin është uniform e, ushtris, policis, paramilitarve? A ka qenë me uniform, ka qenë me armë dorë. Qka tjetër do të ledakoj? Pas mbrojtësi të viktimave, Ibishi u përgjigj pyetjeve të mbrojtjes së Hashim Thaçit. Por i vetmi urdhër, të cilin ju keni dëgjuar se keni parë personalisht, ka qenë urdhri i Remet që personat që kanë bashkëpunuar me armikun duhet të thirren dhe të burgosen duke izoluar. A është e saktë kjo dëshmitar? Normalisht komandtrimi është autoriteti që përfundimtar, por urdhrin për apo marrjen e vendimit për ndalimin e personat është në kuadrat komandës së zonës operative të Llapit. Seanca ndaj Thaçit, Veselit, Krasniqit e Selimit vazhdon të hënën.